Păsăria, flăririi, lânda, barcu, gepi, păi poate că to, i che po fuori se te gita. E po si poate că to, skeas që. Medreseja Haxhi Sheshamia e Degës së Djembe ka mbyllur një aktivitet kulturor vitin shkollor 2014-2015 me diplomimin e shumë maturantëve. Një ceremoni ku nuk munguan prezantimet e shumta të aktiviteteve të këtij institucioni, ku vlerësuan më të mirët dhe të rinjtë talentuar në fusha të ndryshme. Ne si mësues dhe drejtues të kësaj shkolle, me mbështetjen e shoqatit Istanbul, jemi krenar që gjatë këtyre viteve të shkollimit tuaj kemi punuar së bashku për përgatitjen tuaj si nxënës të mirë, si qytetar të denj, si besimtar të devotshëm, për të përballuar sfidat të ardhmes, si të barabartë me gjithë bashkëmoshatarët tuaj. Ne do të jemi kurdherë krahas jush, për t'ju ndihmuar dhe për të punuar së bashku, po aq fortnërshëm që emrat tuaja sot e në të ardhmen të bëhen realitet. Kujdesi që kemi ne në këtë shkollë për nxënësit, infrastruktura moderne, rezultatet e qëndrueshme, rritja e numrit të nxënësve, sigurimi i vendeve të nderit në konkurse lokale e kombëtare, regjistrimi 100% i maturantëve në çdo vit në universitete prestigjioze, brenda dhe jashtë vendit, janë tregues bindës për faktin se autoriteti i institucionit ton rritet çdo ditë. Janë tregues se tek medreseja, shkodra dhe shkodrant, dhe jo vetëm, por edhe të ardhur nga 1050 bashkie komuna brenda vendit, por edhe nga gjitha trojet tona kombëtare, po gjejnë shkollën që realizon pritshmërit që kërkojnë, shkollën ku ka rregull, disiplinë, punë, cilësi, siguri, qetësi dhe besim. Aktiviteti titulluar Të mësosh dituri është devotshmëri dhe të kërkosh diturinë është adhurim, mblodhi personalitetet të qytetit të Shkodrës dhe drejtues të mëftinisë. Tashmë këtë të rinj nisi një tjetër fazë të rëndësishme të jetës dhe të dijes, siç është ai i studimeve të larta universitare.